Përse ajo që themi në dhëmë koka dhe qëtësojmë me një medikament të caktuar dhimbje në kokës, por nuk o, kemi luftuar nuk në tërësi shkakun. Nuk është luftuar shkakun, shkakun, shkaku, e gjithmonë themi eliminonin shkakun. Qëtësojmë për momentin, por për do të ketë dhimbje. Êshtë e drejtë që kjo për shëmbull ka, ka shumë gjashmëri, ose mund të ngatrohet me dhimbjet e kokës nga migrena, mm -hmm. por mund të, sh, të ngatrohet shumë edhe me dhimbje e kokës nga n Leta sjarojmë praktikisht. Për shembu, nëse ne do të shikojmë një prerje të rëthore, si të të, të kockave mm -hmm. të kokës, ose një parje të, të fytyrës, po? ne do të vëmëre një gjë. Në mënyrë simetrike, kemi dy zgavra në pjesën maksilare, ku janë këto kocka të mm -hmm. faqes këtu. Pa. Pra, shohim krahun e, e djathë që është normal, shohim krahun e majtë, nga i kanali ku depërton përton ajri, në pjesën poshtë, ajo është mbushur me sekrecion. Mm -hmm. Letë të vazhdojë më tutje, për shëmbull, në pjesën nga maksilarja të vemi të pjesa frontale. Këtu jemi të pjesa balore, shpesh kjo i e pëdhimbje, i e pësi temperatur, i e nd pëndezje, nga njëherë të pjesës e balit. Të e balit dhe mund të na përfundoj në të gjithë kokën. Mm -hmm në këtë rastin, për shëmbull, këtu në pamje ne shikojmë një person i cili ka një ndezje, këtu të kë... kërë... Kërë si shë persona që kanë sinuzit këtu kanë një ndezje dhe dhimbje, në një disë vetullave. Në disë syve, nëse kemi mundësi, ne tua tregojmë pëse ndosë kjo gjë aty. Po. Aty kemi dy zgavra të vogla dhe dy në pjesën e pasme, pra uhum. etmoidale dhe sphenoidale. Këto qëfar mund të nabëjnë? Na japin një skuqe, një inflamacion, dhe është në hapsiren e ngushtë të hundës dhe kjo nga njëherë e ndes shumë dhe mundet që të ne api dhimi edhe të syve dhe ne nuk e kuptojmë a kemi diçka që si kur në adhëm brenda syve apo është pikërisht kjo pjesa e sinozitit që është këtu në hapsiren e, e të mëjdalet të hundës. Atere, kjo kuptohet nëse ne shikojmë qartë nuk kemi rëndesa në sy, gjithë shka është këtu të kunda. Nëse ne kemi vështirësin frymarje, për sëri problemi është e kunda. Mm -hmm. Nëse kemi rjedhje sekrecionish, po ka dhimbje personi, atëre problemi është e sinuset. sinuset. Nëse kemi përshëmë këto sekrecione që kë jo më të na e cilë këshu, si në mënyrë nga njëherë ju ecin edhe në mënyrë pa, pa vullneqme, të pa dëshiruar, po se po, por ndodhë që këto sinuse kanë do sekrecione, ky mukus që del ka një ngjyrë të verdhë në të gjelbër. Pra kjo është ngjyra tipike e këtyre bakterjeve. Pra ato janë shtuar aqë shumë sa trupi tenton të bëjë një vetë pastrim, sidomos kur shtrihemi këtu, vinë afer hundës dhe ato pasaj dalin. Mm -hmm. Por ngjyra jeshile të ken ose ato ngjyra janë aq më shumë bakteriale është, kanë po. këto pra theksuan bakterje dhe viruse që kapin rrugët respiratore të siprme dhe rrugët e frima, uh -huh. frimaris bronket. Vashdojmë të shikojmë për keqësime të tjera. Për shëmbull, në piesën që ndodhet midis syve, pra këtu të kunda, në brendësi të kokës dhe si kur na e petë dhimbje mbra pa koke, njerëzit me ndojnë se mund të kënë cervikale, por në të vërtet është nga kjo pjesa e, sfenoidale që aty pa diskutim në pjesën pas syve, midis hapsirave të trurit uh -huh. dhe dhimbje në ajo e jepës si kur është pjesa cervikale. Atër si o gjim të si gjimë po, që farë kemi, si o të diagnostikojmë që kemi sinusit? Po, për shembul, nëse personi ka dhimbje hund mesi i kokës dhe mbrapa, ka edhe hundët e blokuara, ka edhe rjedhje hundësh, jemi tek sinoziti. Në qovë se që ndrojmë pingull të dera, për shëmbë, pingull të puthitur me derën dhe vëmëre që uh, qafa, qafa, po qafa që ndrojmë, në... po të kalojmë uh -huh. pingull me murin dhe gishtat më prekin të qafa, pak, po ka hapsir, ka hapsir 4 gishtat lartë, jemi të këpjesa e cervikales. Mm -hmm. Pra, ndahen shumë letë gjërat. Po të nga dhëmbi koka, 4-5 dit në muaj, dhe ditët e tjera, 25-26, jemi mëset qetë, ditën e 4 ose 5 mund të nëzjeri mushimin, jemi të migrena. migrena. Mm -hmm. Po ta kemi këtë dhimbje në mënyrë të vazhdushme, e si kur nuk durojmë do të ndryshimin e temperaturave, klimën do me thëmë, unë jam brënda në ambjenë, sa dalë për jashtë, anë fillon një ruf, një të shtitje, gjekë Një kshu, dhimbje. Dhimbje në... Pjesën dhe, baloret, pjesa të... balore. dhe dhimbje dhe ndezje e saj. Atëhere, vëmëre që kjo muskulatura e but, nervat e saj nga të smohen, dhe kjo i rriton gjithë hapsiren, mm -hmm. para. Këshu që i jemi tek sinoziti. Sinoziti. Pra, ka disa mënyra... Disa shenja tipike nëse jemi të vëmën që të ledzojmë trupin tonë. Po që të ledzojmë, të dëgjojmë dhe të ledzojmë.